në seancën e kaluar kanë ndërhyrë ndaj fjalës së deputetit Geci, sepse ajo deklarat ishte e rëndë, ishte përqarëse dhe papranueshme. Dua të ritheksoj se krerët e ushtrisë shërimtare të Kosovës po mbahen padrejtisht në Hag dhe uroj që vendimi i gjykatës do ta korrigjoj padrejtësinë e madhe të prokurorisë së specializuar. Si kryetare e kuvendit e dënoj pas një mëdyshje këtë gjuhë dhe e bëj të qartë se nuk do të lejoj që fortoria e kuvendit të përdoret për sulme të tilla. Po, le të debatojmë me argumente, me ide, por rastësi me qëndrime që e cenojnë luftën tonë çlirimtare dhe ata që i dolën zot këtij vendi në kohën dhe në periudhat më të vështira për popullin tonë. Lufta e ushtrisë çlirimtare të Kosovës ishte luftë e drejtë për liri. Ishte e pastër dhe shenjtë. Çdo tentim për ta zbehur apo për ta njollosur, atë është i papranueshëm nga kushdo që bëhet dhe kudo që bëhet.